M'doket më the prej që është Albin Kurti është sporti ma mirë. Po jo, ajo është shumë ironike. Ja, është shumë Përgatita. Zoti jam jam ali, po më çka kanë diku. Çka kanë diku politika në sport? Po, po. Çe shok jam çka kanë diku. Ti je tu fol diçka që hiç kërkun nuk je me atë punë. Domethënë me pas diku qeveria në sport, sot i kishim pas jo një stadion, po 3 4 duhet me pas deri stadion. A pajtohesh me mua feta? Ti din shumë mirë sakrificën e futbollit që kena bërë. Ti e din. Ja, ja, nuk e lëm. Veç ka është realiteti për jo, jo, sport që ti fol. Argumentet. Nuk e lëm me vazhdu. Ka fitu, Po, këtë rregull është. Ama nuk e çishime. Tema sporti, sa kanë diku në sport, edhe hini tha, ja, ja, nuk është rregull. Me shkollë që kanë çu por gjithë të një herë për të çuar stadium. Nuk se kin rregull më. Që del njerëz bën nervoz. Jo, jo, do muhabet to kjo. Po ju kërkoj falje që e ngova pak me vëmendje çfarë. Jo, jo, në rregull me preva. Jo, shumë mirë zoti Vera. Mi pas shumë mirë ato. Stadione 15, mu më knaq shpirti, me pa këtë shtet ka ecë përpara, mu tranu krejt. Po që, qështu është, edhe për qëta tema, që ka ndiku qeveria, po, politikë, në futboll, sport.